Rrofsh moj qeveri që na e ngrite naftën, sepse u lodhën të shkretët, bujq, i mbushët me naftë ata, bap ju jep naftë, ata s'kishin ku ta harxhonin, ju jep naftë atyre me tullon, ata s'kishin ku ta harxhonin. Më mirë tani direkt parmendë edhe, oh, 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 e fletëm mendjen. Hajde, mi lëkur, që dili këtu? Mirë tha, po tha, ASHK-ja tha, gurkuqi, do dalja andej, do shpallur. Po Lushnja nuk ka sistem të ri regjistrimi, e gjithë qyteti, përfshi dhe shtëpitë e ne deputetëve të pestë. S'kemi certifikatë me vërtetim provizor. Prapë ne në fund fare të listës? Ju thoni po bëni, po ku e, më ftoj njeri, marri certifikatë Lushnje, hajde, t'i themi që është shpallur dy zona kadastrale, 8571, 8572, me gjithë donë me zona kadastrale. Unë ballëngjeva shumë. Ujë, të paktën, mund t'ju kërkoj nder se donte zgjidhje, pikërisht për të larë atë baltën që hedhim ne të opozitës, nuk lahet me ujë me mut, që i jep ujësjellësi, ose hiqini atë etiketën dhe thoni, jo ujë të pijshëm, po ujë për qenef, sepse ne po paguajmë për ujë të pijshëm. Po s'lahet balta, si u laka balta me atë ujë? A lahet, nuk lahet? Ne themi që gjojmë ministren, në ministrja flet kështu për kometën Halley, nuk e di akoma ça ministre është e shëndetësisë, thotë shiko, gjithë e kishte në fund vitit ajo. Fund vitit, fund vitit, fund vitit, fund vitit, inshallah edhe ajo në fund vitit edhe i jep zgjidhje një e mirë. Pra ne, e kupton sa dum meqë u fol dhe për mjekësinë, shumë mirë, për absolutisht gjithë mjekët heronjë dhe ata të gjithë. Por nuk mundet te spitali i Lushnjës, ai që është gjinekolog, të vazhdojë si në vitin 70 me të prekme, sepse i mungon aparati, mungon aparati, nuk i bën dot eko, e ka kordon apo s'e ka, ku, me të prekme, prap, thonë do hynë në Europë, Europë, ju keni bërë gjithë të gjëra për në futur, po e dini një anë nga Europa, jo në Lushnjës e Ramon. Dilni e se ne edhe një gjë që bëjmë, harxhojmë 500-600 milion për ekipin e Lushnjës dhe për herë të parë mas 200 vjetësh e nxjerrim kategorinë e tretë. Kaq shpejt hymë në Europë ne. Po si Europë, ku? Apo del ky ministri këtu, të paktën meqë na ofendon dhe shoku kryetar nuk merr asnjë lloj sepse është me nder ministër ai, po jepi palet të paktën lopatë edhe nxirre atje që të shikoj parkimin.